Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, inspektoi punimet në mjediset e reja të godinës Liria në qytetin Studenti, ku do të funksionoj përkohësisht Kolegji i Europës. Ndërsa vizitoi konviktin e transformuar me kushte bashkohore, Velia i theksoi se 32 studentët nga vende të ndryshme të botës do të kenë të njëjtin trajtim me studentët shqiptar. Jam vërtet entuziast që Bashkia e Tiranës është ka qenë një partner lokal për Kolegjin e Europës, edhe rektoria Mogherini ka pasur me shumë merak që ne të jemi në afat dhe besoj që jemi në afat më në fund. Sigurisht që kjo është një seli e përkohshme, dhe është le të themi kolegji i përkohshëm para se të vi ndërtesa ultramoderne me të cilët edhe kryeministri dhe gjithë qeveria po mobilizohen për ta përgatitur, por besoj që 1-2-3 vitet e para do jemi këtu edhe më vjen mirë që kontributi Bashkisë Tiranës pas kubit tek piramida që është zyra përfaqësimit, tre bursave për tre super studentë shqiptar, edhe në fakt konviktet janë të njëjtat me ato që do jetojnë edhe studentët tanë. Velia u bëri thirrje qytetarëve të Tiranës që t'u ofrojnë të njëjtën mikpritje edhe studentëve të Kolegjit e Europës nga 21 shtete të ndryshme që do të vinë në Shqipëri. Për punë ditësh, ndërkohë që shumica janë me pushime, ne këtu në Gusht do bëjmë përgatitjet e fundit që t'ju japim një super mirëseardhje studentëve nga 21 shtete dhe vërtet kemi këtu një kartolin sa të vogël dhe modeste, por një kartolin të bukur të asaj që është Shqipëria që bashkëpunon edhe që kur përvesh mëngët i çon gjërat përpara me sukses. Kampusi i Kolegjit e Europës në Tiranë do të ofrojë një program akademik me standarde europiane për studentët dhe profesionistët nga Shqipëria, rajoni i Ballkanit Perëndimor, BE dhe më gjerë.